Në Kosovë që nga fillimi i procesit të vaksinimit kundër COVID-19 para më shumë se 3 javësh, vetëm 48% e personelit mjekësor janë vaksinuar. Kryetari i Odës së Mjekëve të Kosovës, Pleurat Sejdiu, në një bisedë me Zërin e Amerikës, tha se nuk ishte e pritshme një mungesë e tillë gatishmërie e mjekëve për t'u vaksinuar. Numër që nuk e kemi prit, ne kemi prit spoku bile 75%, duke marrë parasysh disa çështë siç është ajo, domethënë disa janë ende të fiktuar, disa që kanë kaluar para një muaji dite, por ka qenë numër befasues dhe pak dekurajues. Sipas zotit Sejdiu, janë dy arsye kryesore që kanë shtyrë mjekët të më dyshëm për t'u vaksinuar. Çështja e ndërlidhjes së vaksinimit me nivelin antitrupave që kanë ata të cilët kanë kaluar, sepse rreth 2000 mjek kanë kaluar vetëm se Covidin, dhe çështja e dytë është periudha e sigurisë pas kalimit të domon të Covidit, domon periudha nga negativizimi. Në Kosovë imunizimi aktualisht bëhet me vaksinën e AstraZeneca-s, përdorimi i së cilës u pezullua në disa shtete evropiane për shkak të dyshimeve se ka shkaktuar në disa raste mpiksje gjaku. Por Organizata Botërore e Shëndetësisë ka bërë thirrje që të mos ndërpritet imunizimi me këtë vaksinë sepse nuk ka të dhëna që ndërlidhin atë me rastet e mpiksjes së gjakut. Drejtori i klinikës emergjente në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, Basri Lenjani, i tha Zërit të Amerikës se hezitimi për të marrë vaksinën është i paarsyeshëm, ndërsa nënvizoi disa këshilla për ata që vaksinohen. Është mirë që të paktën 5 ditë para të fillojnë me marrjen e aspirinës, edhe pas marrjes së vaksinës të vazhdojnë konsultat mjekësore në marrjen e aspirinës, e cila na ndihmon si një antiagregus i gjakut, e cila mund ta parandalojë, domethënë, këtë goditjen gjithsesi trunore apo tromboembolin. Nëse në Kosovë do duhet të vaksinohen 800.000 banorë të Kosovës, ta zonë se mas shumë të që mund tjetë një incidencë si që është në shtetë të tjera, ku dikon 2-3 vetë mund të kene në komplikime ta zonë me në gjizin e gjakut, dhe kjo është shumë ai vogër se sa vdekja e për mbi 10 mesatarën dhe më mbi 10 qytetarë të Kosovës për çdo ditë. Zoti Lenjani thot se në të ardhmen kjo vaksin duhet të jetë detyrueshme me që COVID-19 vazhdon të jetë rrezik i lartë për shëndetin publik. Qëllimi kryesor i profesionistëve të kujdesit shëndetësor duhet të jetë model udhërrëfyes për t'i motivuar, domethënë, jo vetëm profesionistët e kujdesit shëndetësor, por edhe komunitetin në këtë mënyrë që të paktën të arrim uljen e smundshmërisë, invaliditetit dhe vdekshmërisë. Kosova mori 24.000 dozat e para të vaksinës AstraZeneca përmes programit COVAX në fund të muajit mars të këtij viti, duke u bërë vendi i fundit në Evropën Jugëlindore që nis këtë proces. Sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, deri tash janë vaksinuar 19.077 persona, ndërkohë Komisioni Evropian tha të martën se 95.000 doza të reja të vaksinave të financuara nga Bashkimi Evropian do të arrijnë në Kosovë nga muaji maj deri në muajin gusht. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.